nisim kështu javën e re në përputhen, por me një histori të mbartur që nga java që shkoi në fakt, e cila ka qenë shumë intensive si për produksionin, si për emisionin, por gjithashtu edhe për publikun, të cilët kanë qenë absolutisht shumë aktiv me komente, duke votuar në për sondazhe apo edhe thjesht duke u munduar të kuptojnë se si është e vërteta e kësaj historie. Prandaj ne do t'i kthehemi sërish sot. Në fakt, siç e dini, Arioni javën që shkoi postoi një foto në Instagram ku dukej në një shtrat me anën, duke ngritur kështu dyshime se mes tyre ka patur një histori dashurie jashtë programit. Ndërkohë në javën që shkoi kishim në lidhje Skype anën, e cila mohoi kategorikisht që të ketë ndodhur diçka mes tyre. Do t'i rikthehemi sërish kësaj historie sepse ka ndodhur sërish gjëra të reja dhe duhet patjetër t'i diskutojmë me njëri tjetrin. Ju përshëndes të gjithëve. Arjan Konomi, përshëndetje. Përshëndetje Bora. Përshëndetje. Ja ku jemi në një javë të re, mbas një jave tepër të vështirë me ngjarje të komplikuara, të papritura, të cilat vlen t'i komentojmë edhe të marrim vesh akoma dhe më shumë, qoftë ne, qoftë edhe publiku. Megjithatë Bora, para se të fillojmë të diskutojmë për këtë gjë, doja të merja pak sekonda për të thënë për një situatë tjetër të vështirë që kemi përjetuar të gjithë në Shqipëri, domethënë për humbjen e jetës së atij 25 vjeçari që kishte ëndra dhe dëshira tuaja të moshatar me ju dhe doja pak sekonda eshtje dhe një duar trokitje në kujtim të jetës së tij. Domethënë, situata shumë të vështira në fakt, po kalojmë të gjithë. Megjithatë, unë dua absolutisht të rikthehemi çështjes që na ka ndërlikuar gjithë javën që shkoi në fakt, duke u munduar secili prej nesh të kuptonte të vërtetën e kësaj historie. Megjithatë, ne si produksion duhet absolutisht të tregohemi asnjë anës për të dy protagonistët. Prandaj, e njëjta procedurë, siç u ndoq me anën, do të ndiqet edhe për Arionin. Edhe Arioni do të jetë pjesë e sondazheve ku ju të gjithë duhet të votoni nëse mendoni që Arioni duhet vazhdoi të jetë pjesë e programit apo jo. Në fakt, gjatë gjithë kësaj kohe kemi bërë përpjekje të vazhdueshme për të bindur Arionin të bëhet pjesë e studios edhe të tregonte anën e tij të historisë dhe arsyet pse zgjodhi që të reagonte në këtë lloj forme. Megjithatë, ai ka refuzuar të jetë pjesë e studios dhe arsyet e tij i ka dhënë poprap në rrjetet sociale. Ai ka postuar në rrjetet sociale një video shumë të gjatë, të cilën ne do ta sjellim sot, të ndarë në tre inserte të ndryshme dhe do të komentojmë sigurisht pikat më kryesore të kësaj videoje. Ndjekim një herë insertin e parë. La data della foto e degli incontri che lei dice che è stato dopo, è stato prima, io vi dico solo la data qui, 18 ottobre, questa è la data dell'iPhone? No, non si vede, è 18 ottobre, posso postare anche gli screenshot. Io ho capito che lei è una provocatrice, manipolatrice, ha giocato con me. Ha giocato in una maniera assurda e io l'ho capito. E ci sono stato al gioco. Ho giocato con lei. Io ho fatto l'errore più grande di innamorarmi di una ragazza così. Io ho fatto l'errore più grande di buttare giù una ragazza come Tea. Vi prometto, perché io ho tante cose, sempre con i fatti. Voglio chiedere, e mi sento in dovere di chiedere scusa alla famiglia sua, genitori, fratelli, tutti i suoi familiari, per il dolore che ho creato a loro. Si fillim dua t'ju pyes si e shihni këtë rrëfim të Arionit. Kush ka diçka për të thënë? Po. E kam ndjekur me vëmendje videon e Arionit që ka postuar. Ajo çka tregon Arioni duket shumë qartë që ai thotë që edhe ka rënë dashuri, disi të regon të edhe ndjenje që ka pas për anën. Edhe ishte shumë i pikulluar, shumë i dëshpëruar, i vinte disi keq që ka bërë një publikim të tillë për foto në shtratë, por që ai thotë që kishte ndjenje për të vajzë, që flitë për anën. Kështu që nga një farë mënyre tani s'dim as si ta gjykojmë këtë histori. Besoj se nuk është mua ajo
hipotezi me pa kush e ka fajn, kush e ka fajn. Ajo ishte çështje dashurie tani, që po vizë për ndjenjë. Do të thonë vetëm për veprimin, sepse tek e fundit mund të ketë pas lidhje, mund të ketë pas marrëdhënie, çfarëdo që të ketë pas është diçka që besoj i takon vendimi i produksionit, por ne po flasim për faktin, për veprimin që bëri Arioni kundrejt saj. Po, kjo gjithsesi çdo lloj ndjenje të ketë pas ai, kjo nuk ka justifikim. Vetëm tek rrëfimi ti për të analizuar çdo gjë që ka thënë ai. Në fakt Arioni dhën mbrapa sken, ka pas qenë çik kështu si i mërzitur, nuk ka qenë fort në rrezit të fundit. Ose ka qenë domethënë që ka pas planifikuar këtë gjë ose ai po thot vërtetën edhe realisht ka rënë dashuri me anën. Do si gjest nuk i falet, po flasim për të dalë ndoshta në një konkluzion, po Maris, më thuaj. Edhe çka doja të thoja unë për Arionin, është që të parë nga kuar falje ke familjarë dhe ke vëllezërit e anës, sepse kjo lloj ngjarje që ka fol për anën është shumë e rëndë. Por do të them Arionin që të gjithë ne na ka ndodhur të dashurojmë me personin e gabuar, por nuk është mënyra e drejtë dhe më e saktë që ti mund të Arioni mund të çbëjë këtë tjetër, mund të sjellë ai çmimin veten e vet, saqë anës ti vinte zor që e kishe luajtur ose kishe lënë keqsha me Arionin. Edhe mua më ka ndodhur. Qoftë do ishte e vërtetë, sepse dinjeria është e vërtetë. Do të thonë shumë e gabuar që Arioni ka qenë një gjitaj tjetër. Ka shumë shkurtimisht situacion, sepse do të marrin gjitaj. Do të them diçka sepse disi njerëz që kanë marrë sikur kanë mbrojtur anën. Nuk kanë mbrojtur fenomenin. Nuk kanë marrë as me anën as me Arionin, kanë marrë me fenomenin që ka bërë Arioni për këtë. Për sa i përket kësaj, nuk dua inshallah se është e vërtetë kjo që mendoj unë, por mendoj që Arioni këtë po e bën sepse është në gjyq për momentin. E do të gjej një arsye për këtë pjesë, për të justifikuar, sepse sa do ta duash, po ta duash një person, nuk arrin dot të bësh keq. Bësh ato lloj gjëje. Po ta ndjekësh vitin me momentin 10 minuta nuk është ashtu. Absolutisht nuk e mbroj Ana sepse Ana po vajte në shtëpi si për ilaçe, si pa ilaçe e ka bër atë gabim, çfarë mund të bër. Unë jam për fenomenin dhe atë ditë fola për fenomenin që ndodh, jo se mbrojta Ana në këtë pjesë. Sepse mund ta mbroj. Ka shumë pika të tjera që duhen diskutuar përpara se dalim në konkluzione. Ndërkohë që një nga pikat që Arioni preku në këtë video ishte Tea. Më vjen keq që humbej një vajzë si Tea. Po. Unë pash me vëmendje mbrëm videon e Arionit, edhe nuk di në duhet ta besoj apo jo, nuk e di nëse janë vërteta ato që thot apo jo, por qofshin vërteta apo jo, më është dhimbësur shumë. Dhe kohët e fundit, si që tha dhe Andi, Arioni ka qenë i mërzitur në backstage dhe me gjithë se kemi pasur ato grindje tona, unë me Arionin, jam afruar e kam pyetur se çfarë kishte dhe duke shumë down, shumë mi ullur moralisht. Ndo shta ka qenë kjo arsye, ja nuk di të them, qëse si nëse është vërtet më vjen keq që Arioni ndodhet në këtë gjendje, por kurse si s'do i justifikoja veprimin e ti, edhe në qoftë se kjo është e vërtet. Okej, okay, mirë. Një pikë tjetër shumë e rëndësishme që Arioni e preku dhe duket që e ka parë anën në fakt edhe në rrëfimin e saj, ishte ndjesa që i kërkoi prindërve të saj. Për këtë Marisi është një bravo, e preku pak më parë. Bravo i qoftë që duket kërkoi që nuk i ka menduar fare këto pasoja në fillim. Po pra, të paktën që i ka kërku falje prindërve dhe vëllezërve është për tjetër këtu. Kjo lloj video do ngeli dhe mund t'i japë shumë punë anës edhe në të ardhmen e vet. Minimale që mund bënte ishte të paktën ke familjen. Ne nuk e dimë historinë e vërtetë atyre dyve. Dhe ata dy mund ta shpjegojnë më saktë. Po të paktën familja çka kësirat ka pasur për një veprim të gabuar të dikujt. A është më tepër thatë fatjonë. Gjithë jemi dashuruar dhe mund të jemi lënduar nga dikush që jemi dashuruar, por që ai veprim është i gabuar. Okej, okay, mirë, do të shohim pjesën tjetër, insertin tjetër të rrëfimit të Arionit. Lei ha giocato. Io gli ho detto, io in questa storia d'amore che è stata molto molto intensa, corta ma intensa con me e lei, abbiamo parlato di tante cose. Io le ho promesso una famiglia, le ho promesso che le stavo a fianco finché lei mi voleva a me a fianco. Gli ho detto vai a prendere le tue cose, vieni qua. Gli ho detto usciamo dal programma. E lei viene fuori e fa la vittima per l'ennesima volta in TV. Non lo capiscono tanti, non lo capisce nessuno. Noi abbiamo avuto incontri mentre io uscivo con Tea, anzi molto prima, cioè io da quando sono entrato nel programma praticamente, subito dopo, qualche giorno dopo, io non ho paura di combattere adesso contro di lei. Ajo ka luajtur me mua, thot Arioni. Pa aje pranoj, bëraj që gjithësësi, unë e pranoj valin e saj dhe unë luajtë me të gjithë këtë pëndes, gjithë këtë viktimizim që po e quen aje nga anës, aje i po bënd një dhe një gjatë ani.
ishte kjo dashuria e madhe, ky pasioni, kjo pendesa, pse se bëri që në fillim? Apo i hyri frika tani edhe ai tregon që ka fol vetëm atë, a kupton ta gjën e private që duket më shumë diçka frikë se sa pendesë. Edhe që Arioni duket sikur fotoja është si hakmarrje tash i bie, se thotë kemi fol shumë gjëra personale që i din ai edhe ajo. Po pse është bër fotoja? Pse se bëri tani në fund foton? Nga fundi kur filloi. Po, siç duket, nuk ka pas një premtim mes, nuk ka pas diçka që çfarë do të thjet me Vlan. Pse fotoja? Ai thotë kam edhe fakte të tjera përveç kësaj fotoje. Me Vlan, unë jam fshatur shumë dakord që ai mund të ketë rënë dashurinë. Ai thotë kam edhe fakte të tjera, nëse e ke pa vitin me vëmendje. Po në rregull, pra një fakte mund të ketë, po më fal pak, pse ka për foton çakuraj? Më dëgjoj një sekondë me Vlan. Ideja është këtu, ata mund të kenë qenë të dashuruar ose kanë pas dhe lidhje, do jam shumë dakord me këtë që thotë Arioni. Absolutisht nuk e besoj pjesën që ata kanë marrë thjesht për një laç. Më dëgjoj një sekond. Unë jam te fenomeni. Unë e pash si një baba, si një vllaç që mund t'i bësh një foto, ajo ka bërë në gjumë. Tu ishe gjithë as fotoja. Po, po. Pastaj ai është dashuruar që ajo po luante me mua. Është dashuruar. E quaj histori dashurie dhe ti bësh foto. Ai ka propozuar dhe për një fëmijë, për pasur një fëmijë. E kanë thënë se ti bashkëtoj. Ti ka propozuar madje që të dalin bashkë nga programi, sipas këtyre. Po ti dashuri e fortë Aria nuk del me gocat e tjera dhe ti thua karakteri është gjoksi, kupton? Le të luftoj me atë, do të luftoj për atë. Ja më thoni me këtë. Ai ta pyet janë propozuar janë si thotë ai. Janë dy bashkë nga programi. Flasim dhemi me flasim trosh tani, nuk mund ndahesh me gocat tjera. Po ti isha rënë në dashuri do kishte me zor të vaksha marr, jo me nuk pam që ai. Sepse nuk u shprehën në fillim. Tek ana e dytë për të. Ja ke shumë gabim, po se ke parë si unë kam pasur. Fatjan, Fatjan, që më shumë një femër, te karakteri i femrës dhe ai bëri atë batutën. Ariane, çfarë do të thotë dashuri? Në si? E di çfarë do të thotë dashuri? Un. Që nuk se do të asnjë. Nuk e di ti, po. Un e di çfarë do të thotë, prandaj po them, nëse ti e di çfarë do të thotë dashuri, një dashuri për një person mund të bësh gjithçka. E jo më ti nxjerrësh një foto në gjumë. Po Fatjon, dakord, po mbërse ai ka mënyrën e vet logjikimit. Po. Unë e thash, nuk është ideja, ideja është ai paskat. Për ju dhe që ka qenë dashuruar, sa ka bërë. Po pra, e kupton, unë e kam fenomenin. Po pra, dakord se ke përsëri cinera, morëm vesh fenomenin. Tash nëse ky, siç ka thënë këtu Davidi, un kam shumë fakte të tjera, ti nxjerrë edhe fakte. Mirë, ti nxjerrë. Në rregull, po janë fakte të lidhë së dashurisë. Po se ka fakte të tjera, vetëm po le foto, hipo foto. Po pra, po pse ka të fatë? Ndonë edhe kapur foton që ka bërë gjumë dhe që ka bërë cënimi. O, Lali, iku pra foto, së bëj, ja, po të isha. U për të si po të imi ora që ka bërë. Fotoja është një historie. Këtë do kam prova tjera. Pse vendosit atë rëgon dhe ta një historinë e dashërisë? Pëlla, unë s'jam se më s'jam arioni. Se më një të kapirale dhe këti. A i të pasën të të shumë qarë që aja ka luitur me mu, thot, po ta shpikon, ta ka shpikon. Po pra, në regu, po pse në zori ta një pikrishë po pra, si shish duke të qëtë disa premtime që s'ka në rritë Një ndërtim të një ndërtim sepse ashtu siç mund të bëj mrekullira, ashtu papritmas në sekond mund të bëj dhe marrëzira nga më të mëdha. Domethënë Arion, ti mendon që Arioni ka qenë i dashuruar me Anën, prandaj e ka bërë të gjithë të situatë më pas? Unë kam një dyshim deri afër bindjes, nuk po them i bindur sepse duhet ta thot ai, që ai ka pasur një pasion aq të një pasion mund ta besoj pa, po dashuri të verbër për Anën, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të justifikoj atë veprim që ai qoftë me kërcimin, qoftë me gjitha gjërat që ka pasur, ato veprime absurde që ne na dukeshin te Arioni, na duke si i pa logjikshëm në ato që bënte. Jo, Arioni, Arioni me logjikën e vet, me logjikën tonë që nuk dinim çfarë ndodhte në mbrapa sken, Arioni ishte i pa logjikshëm. Ama Arioni me logjikën e vet nuk do të dalë të fare për çfarë ndonim ne, sepse interesonte vetëm Ana dhe e kishte vëmendjen e tij. Arioni un pa dal Arioni me Anën, ne kam pas marrëdhënie shumë të mira me Arionin. Arioni që kur filloj të dali me Arjen, me Anën, do me thënë, filloj të ishin këto mardhënje me mua, e kupton? Ndaj Arioni, ndaj me, e kupton? Ka qënë gjeloz edhe për mardhënjen që Ana kishte me ty më parë. Po duke thënë, ne jo, na jo që ishte puna me shpulla, diçka e tillë që po flisim për pjesën e Anës, por që unë absolutisht nuk do të justifikoj atë pjesë dhe njërë, thash, por që... Okej, okay, kemi për të parë edhe pjesën e tretë të insertit të rëfimit Arionin. E jo vi posso mostrare che
Non sono stato male, non mi ha portato le medicine, solo quel momento della foto. Lei mi ha aspettato a casa quando io ho finito l'esterna con Tea e mi ha chiesto com'è andato. Che hai fatto? Hai fatto il romanticone? Hai fatto il bravo? Che hai fatto? Gli ho detto che vedrai. Ho pianto per lei, ho pianto davanti a lei. Lei lo può dire in pubblico. Io ci credevo alle sue lacrime all'inizio. Ora non ci credo più. Lei ha un pulsante. Lei piange quando vuole. Jo. Dy anë thellësisht të ndryshme të historisë që dëgjojmë nga Ana dhe nga Arioni, ndërkohë që delsërish emri i Tea, sa ajo më priste në shtëpi kur u mbaroi takimin me Tean. Sa mendoni që mund të jetë vërtetë edhe kjo? Jo, kjo që se besojmë në kategorike këtë. Mëse kam djuar se ne kam ndjek videon gjithë me vëmendje. Edhe në radhë parë desha të mos më mungoj respekt anës se ndoshta po menton që po majm krahun Arionit edhe po ulim anën në disi, por nuk ka lidhje kjo. Se unë kam ditë nuk mund të them që Arioni mund të gënjej për këtë histori sepse e kam ditë nga fillimi deri në fund videon edhe tregohet qartë që ai çdo fjali që thot, edhe mënyrën se si shprehet, qëndrimin që ka, janë fjalë që besoj deri diku 99% janë të vërteta. Mënyrën që ai tregon. Unë do të ndalesha në një moment tjetër, në momentin që Arioni ka nxjerr videon, unë jam futur në YouTube dhe kam parë edhe një herë takimet që ka bërë Arioni me Anën dhe ka qenë një mbrapa sken që Arioni nuk e dinte që kamerat ishin ndezur, ku Arioni i puth duart Anës. Dhe me takim aq pak sa kishin bërë ata një apo dy takime, nuk mund të bësh atë gest aq të ndjerë sa ta rish ti puthësh duart një femre. Nuk e di, po kur bëhet fjalë të ndjenjat, unë jam shumë e ndjeshme dhe nuk e di se çfarë të besoj tani. Ndërsa unë bëra, unë mendoj se e gjithë historia që Arioni thot, unë mendoj se është histori e vërtet. Unë nuk mendoj se ai po gënjen në këtë rast, sepse në qoftë se Arioni do ishte ky djali që vërtet e ka shantazhuar Anën që në fillim fare, pse nuk janë marrë masa që në fillim lidhje me të. Pse ajo nuk është vërtet ajo vojsi që kishte Ana? Ai është i vërtet si vojsë. Atëherë, pse Ana e shtyu kaq shumë, pse luajti dhe lojën këtu në sken? Do me thënë, ajo rinte dhe bënte... Nuk e dinte Ana, pasana, në video e ka bërë shot që janë gush, dhe atë video që kanë dërë vojse në ere, ka shfaqë Laura në momentin... Nuk ishte momenti për të anë njështë, mund tjetë dhe diçka tjetër që ka frikë në denuncimin. Në momentin që unë shantazhohem nga një njeri, unë marë masa për këtë gjë, pse nuk mori masa më përpara? Të them unë në studio, të bësh çat dua unë. Pse nuk mori masa më përpara? Kjo do të thotë që Ana ka video e ka bërë shumë që janë vendar, ajo ka Ana ka qenë dieta saj video. Vetë Arionin të arrit deri në këtë pikë dhe prandaj ai është i lënduar. Sepse unë kështu mendoj, pse kur shantazhohesh nga njëri, gjithë i drejtohemi instancës si në këtë histori të pa. Ajo video që është bërë, në qoftë se të shantazhon dhe ky njeri nuk pas ka ndjenja. Të dashurosh një person, në qoftë se ky njeri nuk pas ka ndjenja dhe ka shantazhuar kaq keq, ne e dim shumë mirë që ai nuk u shprehte mirë. Po ka bër pra ka video, ai nuk u shprehte, ai nuk shprehet mirë, ai nuk fliste mirë në gjuhën shqipe dhe po ta shihni në italisht ai shprehet gjithë mirë. Ai në obsesion, nuk është në dashuri. Pse nuk e tha në emision këtë ndjenjë të fortë që kishte për Anën? Pse nuk ja tha produksionit të gjithë të ndinë të madhe që kishte për Anën? Sepse ishte ti të gjithë çfarë u sillte Ana këtu, ne kemi parë Anën që edhe ta injoroi Arionin. Sepse Ana e Arionit është e vërtet. I bie ka bër loj. Jo, e para ka bër loj, edhe i vjen tur. Të dy. Në qoftë se është e vërtet historia e Arionit, nëse është e vërtet ai bëri loj. Ai tha që unë bëra pjesë e lojës së Anës. Ndërkohë që Ana po ishte dashuruar me mua kur dilte në Arionin, a? Pikërisht këtë ja doja, domethënë. Nëse është e vërtet historia e Arionit, po fjalë. Këtë po them unë, nëse është e vërtet. Po çfarë lloj forme Andi nuk do vjen tjetra në shtëpi? Jo, unë jam shumë dakord me këtë, unë ta thash. Unë nuk po e bëj në asnjë mënyrë. Tjetra nuk do vjen në shtëpi. Duhet të kesh shumë konfidencë atë shkosh në shpinën e dikujt. Dhe nëse Arioni ka dhe materialet të tjera, gjithë sa i thot që ja përpërdoj. Kjo thot që ka. Ka faktet të tjera, thot Arioni. Arja, okay, të thëmë diçka të jemi shumë vonë në këtë pjesë të parë, Fation, e fundit fare. Një njeri, nëse është jacaruar, se i bën direkt, është gjelos, vepron direkt, jo të le 24 orë, ditë të thoj të vëj orarin aty, do e hedhë në filan gjithë një bombë.
Kjo është vëmendje. Në rregull. Ky është rrëfimi i Arionit. Në fakt, na duhet patjetër që të sillnim edhe variantin e tij të historisë, duke qenë se anën e kemi dëgjuar. Megjithatë, siç thash, të dy protagonistët nuk mund të jenë pjesë e studios, por do të gjejmë mënyra të tjera për t'i përballur ata me njëri tjetrin. Dhe meqense në këtë pjesë të parë pam rrëfimin e Arionit, në pjesën e dytë do të kemi sërish një lidhje Skype me anën, e cila do t'i përgjigjet të gjitha këtyre pyetjeve dhe pikave që diskutuam ne këtu në studio. Por përpara se të kalojmë në publicitet, dua t'ju kujtoj Thai Home, aty ku shtëpia juaj vishet me klasin dhe stilin e punimeve orientale aziatike. Mjeshtria artizanale dhe përkushtimi i jashtëzakonshëm për detajet janë disa nga karakteristikat e këtyre dizenjove unike, të ideuara për të shtuar ngjyrat e ambienteve tuaja. Një tjetër veçori e rëndësishme është se çdo produkt është i certifikuar nga Tajlanda, ndaj Thai Home ofron garanci për efektet anësore të drurit. Larmishmëri aksesorësh dekorativ duke nisur nga setë relaksi, tavolina ngrënie, ndriçues, piktura me gjethe lotus dhe vazoj qeramike. Të sjellat e kjus si produkte që mund të rezistojnë çdo kohë dhe stili. Jepini kuptim festave të fundvitit me pafundësi ide dhuratash dhe nxitoni të vizitoni showroom-in ton në dy filialet, Bulevardi Gjergj Fishtar pranë gjykatës së rreth Tiranë dhe në rrugën Egdantia lagja numër 4 në Durrës. Frymzoni nga detajet unike për hapësirat tuaja dhe filloni të ndjeni diferencën. Kalojmë në publicitet. Jemi kthyer sërish në studio dhe fillimisht doja t'ju jepja disa informacione. Klinika Dental Care One, lider në shërbimin dentar me staf të kualifikuar shqiptar dhe italian me eksperiencë shumë vjeçare, ju mirëpret çdo ditë për shërbim me teknologji të lartë dhe materiale të certifikuara dhe higjien maksimale. Dental Care One ofron shërbime për gjithë familjen tuaj me sallën e vetme në Shqipëri për fëmijë si dhe sallë kirurgjikale profesionale. Gjeni në Dental Care One të gjitha shërbimet dentare duke filluar me higjienën orale, zbardhime me lazer, estetikën me kurora zirkon, faceta e Max, aparatet e drejtimit të dhëmbëve si dhe kirurgji e implante dentare. Ana, këtë prag festash, klinika ofron çmime fantastike si dhe oferta. Nëse paraqiteni në muajin dhjetor me kodin e përputhen, atëherë ju përfitoni 50% ulje për higjienën orale si dhe një konsult falas. Ndiqni klinikën në Instagram dhe Facebook për të kontaktuar për çdo informacion, si dhe vizitoni ambientet e saj pas Akademisë së Arteve pranë Gardës së Republikës. Ndërkohë që ne do të vazhdojmë me programin, ditën e sot me siguri që ja kemi dedikuar të gjithë programin asaj historisë së ndodhur që i javës që kaloi mes Arionit edhe Anës. Sigurisht në pjesën e parë të programit pam një video ku Arioni jep të arsyet e tij. Gjithsesi në këtë pjesë të dytë, siç thash, do të kemi në lidhje Skype Anën, e cila do të tregojë edhe do të na flasë për të gjitha pikat që ne diskutuam pak më parë në studio, për të na treguar edhe ajo diçka më tepër lidhur me këtë histori. Ana, përshëndetje sërish. Përshëndetje. Të shoh pak më të qetë se lidhja tjetër që kishim javën që shkoi. Po, jam më e qetë. Ndërkohë që të shoh shumë komode me pijama dhe bëhesh pjesë e programit, gjithsesi gjithmonë e gatshme për të treguar variantin tënd të historisë dhe për të përgjigjur. Është arsyeja pse unë kam hapur. E pas kamar. Si ka jemi Kiko? Ju prezantoj një familje ime. Prezantojmë Dior. Dior. Besoj se është e arsyeshme që ti e qetësuar kaq shumë tani. Dior. Në fakt jemi sinqerë, përkohë. Ana, nëse ke kufje afër, do të lutesha që ti përdori që lidhja të funksionojë sa më mirë, mos kemi shkëputje. Okej, bora. Ndërkohë që u duk se qenushi ja paska hequr pak mendjen Anës këto ditët e fundit që kanë qenë patjetër të vështira për të. Ana. Po, më ka ndryshuar jetën, po. Më vjen mirë për këtë. Ana, ne pjesën e parë kemi diskutuar për variantin e historisë Arionit, për historinë tuaj, të paktën arsyet që e shtyn atë të postonte atë foto, ndërkohë që ai tregon për një histori dashurie që ka ndodhur mes jush. Unë do doja që ti merrnim të gjitha pikat me radhë dhe të kishim edhe përgjigjen tënde lidhur me çfarë ka thënë Arioni, sepse ai vetë nuk pranon që të ketë një përballje direkte me ty. Kështu që duhet jemi patjetër në ndërmjetësit për të kuptuar të vërtetën në fund të gjithë kësaj historie. Ana, ai thotë që ka qenë i dashuruar me ty. A është e vërtetë kjo? Në fakt, unë e dëgjova deklaratën e Arionit, sepse edhe nëse s'do doja ta dëgjoja, ma kanë dërguar aq shumë njerëz sa që s'kisha se si mos ta dëgjoja, dhe unë doja të ndalesha në disa gjëra të vogla në fakt tek ajo deklaratë. E para, në asnjë moment nuk dëgjova një replikim të sigurt nga ana e tij, të fliste në bazë faktesh.
që do thot, ai video mesazh flet për ndjesi, flet për vërtetësi, por mendoj që këto vërtetësi pa fakte për mua nuk figurojnë fare. Ai thoshte që kam fakte. Që një njeri merr në një sekondë, në momentin që një njeri merr një risk të tillë përsipër, nuk ka nevojë për kundërpërgjigje, nëse ka fakte nxjerr, nuk ka nevojë për fjalë. Ti ke qenë vetëm një herë në shtëpinë e tij, vetëm ditën që është bërë ajo foto? Kështu që unë vetë tek emisioni që isha me video Skype, i thash që ti nxjerrit të gjitha faktet e tij, për mua nuk ka asnjë lloj problemi. Ndërkohë që ai sa për pjesën e ndjenjave që më përmendte, dua të them vetëm diçka, nuk mund të më duan shumë njerëz, por rëndësi ka se çfarë dua unë, mendoj unë. Edhe kjo varet nga ndjesitë e mia, pa diskutim. Sigurisht. Mos mund të dalë nga vetja të besoj ndjesitë e një mashkulli që në fund të ditës bën shantazh. Po ti e ke ditur ndjesin që ai kishte për ty? Po e kam ditur. E dije që ai ndoshta ishte i dashuruar me ty? I dashuruar, tani i dashuruar nuk mund të them se është shumë të madh nga ana e tij? Po, po. E kuptoje këtë edhe më përpara. Po. Po si e trajtove ti këtë ndjenjë të tij? Si e trajtova? Po. Në fakt nuk mund të besoj asgjë, si e trajtova, e respektova dhe i thashë në qofë se ajo ndjesi do jetë vërtet, do duket aty në emision dhe nuk është se ka nevoj për shumë pjallë kjo gjë. Ku e tha këtë? Ja, ke thënë emision këtë? Po, ja kam thënë dhe backstage kur kemi diskutuar, unë jam e hapur për gjë dhe për bëlla faqim. Ndërkohë që ai thot që marrëdhënia juaj ka qenë më e madhe se sa kaq, më e madhe se ndoshta vetëm një takim, një histori e mirëfillt dashurie, madje ka propozuar që të jetoni bashkë, ka propozuar edhe familje, edhe të dilni nga programi. Të gjitha këto. Po vëra unë nga programi do dal vetëm nëse unë jam në pjesë e programit tani. Por nëse do isha në program apo nëse do jem në program, se është një gjë që i përket produksionit, unë do dal nga programi vetëm nëse edhe unë do dua dikoj, jo vetëm se dikush do mdoj mua. Ndërkohë të gjitha këto ti ka thënë apo nuk ti ka thënë vërtet Arione? Ka propozuar të vini bashkë? Po, mi ka thënë, atë ditë që kam qenë të shpia, mi ka thënë, unë nuk mohoj të vërtetën e asgjëje. Atë ditë, të vetme në ditë që ti ke qenë në shtëpinë e tij, ai të ka thënë që të marrësh fjalën. Po, unë dëgjova të deklaratat e tij edhe për Teon, edhe për shumë gjëra të tjera, apo që unë fjalët e tepërta mendoj që janë fukarallëk. Jo, ne duam të kemi patjetër domethënë gjëra që mua më duken pa sens. Sepse një njeri që ka fakte, flet me fakte. Unë nuk jam idiote që nëse s'kam fakte dhe nëse historia është shumë më shumë se sa nga sa kam thënë unë, nuk do veja as të bëja një denoncim dhe as nuk do të ndiqja në rrugë ligjore. Se nuk, do më thënë, unë i bëjt dëmë vetës time, në momentin që unë kam pas një lidhje me të, nuk kam si të shkoj dhe të ndjek në rrugë ligjore. Sepse kur ka fakte, ato fakte mos nga ana ti, nga ana ime do dalin. Si do që tjetë dhe ti këndoj shantajin, këshu që edhe në qëpës është e vërtet, dhe në qëpës është e vërtet, ti prapë këtë drejtë që të ndjekësh nga... Andi, sa për pjesën e shantajin ka dhe shumë gjërat të tjera që unë nuk i kam dhjerë. Po, Ana, unë kisha vetëm i pytje, në fakt. Do e me të pytë nga 1-10, gjdo fjallë që tharë jo unë, sa me ndonë ti sa i ka folë të vërtetën? Përveç fjallëve që më ka thënë që unë ndjej diçka për ty, pjesën e ndjenjave, ndjesive të ti kundrejt meje, janë të vërteta, po. Unë i pranoj, nuk jam... Edhe pjesa që të ka thënë, hajde krijojmë një familje, a merri rrobat, hajde jetojmë bashkë. Po, është e vërtetë. Po, janë të vërteta, pasi për pjesën tjetër asgjë tjetër. Vetëm se jeni takuar një herë e tha në shtëpinë tjetër mos gaboj që kur ishte lidhje Skype. Po, kaluar, që këtë kanë diskutuar nga fillimi dhe në fund. A bora, unë do të zja shumë si që sta, se fjallë të shumë të arë fukarallëk. Unë jam ajo Ana, jo, fjallë të shumë të nuk jam fukarallëk në të rast, Ana. Fjallë të shumë të nuk jam fukarallëk. Një sekund pra Arian, të lutem, a mund të flasë, unë nuk jam në studio që mund të të replikoj si duhet, jam me lidhje Skype, si që të shie. Kështu që unë kësaj gjës dhe kësaj historisë do të shkoj dërë në fund. Do të shkoj dërë në fund për një fakt të vetëm, se jam e pasër dhe nuk ka pas një histori dashurie. Po pse, po kjo që... Po pse mendojnë që e ka exageruar deri në këtë pikë Arionit të gjithë këtë situatë? Si pas arsyeve të tua, sigurisht. Ti pse, si mendojnë ti vetë? Pse duhet të bëja i gjithë këtë sjellje? Pse duhet të kaloj deri në këtë pikë të gjithë këtë situatë? Frika. Po, është shumë e qartë, Bora, nuk e di, nëse... Ma më vjen të qesh për me këtë gjënë, sepse... Unë e ceka dhe të hera partë dhe thash që kjo gjë do të ndiqet ligjërisht dhe do flasë ligji më shumë se sa unë për gjithë situatën e krijuar. Kështu që mua më duket një video mesazh i cili ka dash thjesht të pastroj le të themi vetën e vet apo gjithë urrejtjen e njerëzve që kishte kundrejt tij. Duhet ta pyesi Anën,
Në... Qa do të nësjaroj? Atere, të premten ishte një situatë shumë e rëndë për ty, e vështirë dhe u përpoqëm atje, dënuam pa diskutime dhe vazhdojmë të betemi besnik ati dënimi që i bëmë veprimit të Arionit, por unë u përpoqa të merja vesh diçka nga ty dhe pa dashur të të lëndoj dhe të bëra disa pyetje, tek të cilat pash që nuk doje të më jepje një përgjigje të vërtet. Tani, ti i ke dhënë ndonjëherë të besoj Arionit se edhe ti e do? Arian, unë në të gjithë qënë jam, duat jem e vërtet. Dhe jo, nuk ka ndodhur një gjë e tillë dhe nuk do ndodhë. Kështu që e thash dhe do vazhdoj të rritem dhe do t'i mësoj shumë fort asaj gjës time, që unë kur jam e pastër, ai le t'i nxjerrë gjithë gjërat që ka. Okej, okay, Ana, ti nuk ke pasur do me thënë me Arionin asnjë moment për qafimi apo intimiteti, nuk po të nseksi. Ore, për qafimin e jemi përqafuar edhe në backstage. Qa lidhje ka kjo? E di qa ka, Ana, ka një gjë që mua më ka mbetur peng, që ka qenë takimi i ty dytë me Arionin. Te takimi i dytë me Arionin keni qenë atje diku në Dajt në një balkon natyror, kështu shumë interesant. Dhe më bëri përshtypje sjellja absurde e Arionit, e cila mu duke pa logjikshme që donte të të përqafonte, thoshte të të puth, unë të dua, atë të përqafoj, atë të puth, në një mënyrë sikur kjo kishte ndodhur më përpara. Unë aty thash unë po Arioni paska lajthitur, si ka mirë, domethënë dhe po shikoj një Arion që e paskam gjykuar dhe gabim e kam vlerësuar çik më tepër se ç'duhet. Por më pas, duke parë atë sken, mendova, ku e gjeti kur Arion Arionit kërkonte përqafime, puthje, intimitet, me një, dhe me shumë qiltërsi në atë takim. Mos vallë këto gjëra ndodhin midis jush dhe Arioni donte të bënte edhe para kamerave. Do me thënë, a ishe ti që u trondite në atë takim dhe pas kamerave përqafoje dhe shtërngoje Arionin dhe në kamera bëje si kur nuk të interesonte dhe lije një pikëtyeti apo dhe të pëlqente dhe së pëlqente? Ana? Arian, në basë të takimi joni dytë, si që dhe e theti pak më para, është bërë dhe regjistrimi që është dëgjuar herën e kaluar. Dhe takimi shkoj keqë, dhe s'ka lidhje, në qofë se unë do e ndjej, do t'a put dikë edhe para kamrave dhe mbas kamrave. Ti kishen një përgjim, Ana, në atë kohë për Arionin, apo jo? Si? Ti në atë periudhë kishe një përgjim për Arionin? Unë ka pas një përgjim, thashë edhe në kaluar, më është duke djalë shumë i mirë, kur ka ardhur në fillim, kur është bërë pjesë e produksionit. Le temi, 2-3 javshin e parë, që ai ka qenë pjesë e produksionit, më pas nuk kam pas asnjë lloj interesi për të. Pra po themi që ndërhyrja jote mes Arionit edhe Teas ka qenë për një pëlqim të ndindaj Arionit, sepse këtu për të gjithë ju dyshimi është e bëni për show apo realisht pëlqeni për me njëri tjetrin. Ti këtë gjë e ke bërë për show apo pëlqeje Arionin vërtet? Jo, s'ka lidhje, unë në momentin që bëj diçka e bëj instinktive, bëj se ndjej, bëj se m'pëlqen, nuk e bëj se duhet të s'ka lidhje ta bëj për publikun. Po në çfarë momenti i ku interesi, çfarë ndodhi që pas 3 javësh ti nuk e kishe më qef Arionin? Nuk të pëlqen. Mbas gjithë situatave që kam parë në studio, në backstage, mas takimit ton të dytë, thash ok, stop, nuk s'është ky njeriu që un kisha kryuar në kokë po, për Arionin. Çfarë pe, çfarë pe konkretisht? Çfarë nuk të pëlqen? Po gjitha sjelljet o bëra, gjithë gjërat, gjithë debatet, gjërat që kanë ndodhur aty, kupton? Okay. Arioni ka marrë për një peshë të rënd publike. Për ty. Ashtu siç e mora dhe unë. Për ty, jo, flasim në më përpara. Një peshë të rënd publike për ty, për të treguar pra, ashtu siç e mora dhe unë. Të shpërfillur atë që ndjen ndaj teje. Po mos ishte Ana kur hyri atë dheu që ti ndryshove komplet dhe tu dukat dheu më të rreqës dhe ndoshta ndjeve diçka për atë dheun dhe e le papritmas nuk do të të dije. Nuk ka lidhje fare Ariane, domethënë ti po bën ça shembuj që s'ka lidhje fare. Nuk ka kanë edhe të tjerë të shumë të thënë. Situata ime me Arionin ka marr domethënë. Ana, më dëgjon? Po, me Vlad të dëgjoj. Uroj që ti jesh mirë. Faleminderit. Desha me të pyet diçka me lidhje me Arionin. Ai ka në një moment të videos ka thonë që ti ke lozur disi me atë, që ati ka kushtuar edhe humbja ndaj tejas. Nëse a më arritë më kuptas një. Ore, qëfar që anë lojti? Ate që tha aji, që ti ke lozur me ate, që ajo është përqëndruar të këti se këtu duke se kur ka një premtim mes edhe... O me ajo është... ajo nuk ka pranuar në asë moment që ka pasur diska reale, ma të. Ajo... Ore, po s'ka pasur diska reale, me Vlana. Pa jo sa që ne kemi pas për qafime, kemi pasur... Se mund të ndje njëra anë, nuk do të thot që të ndje anë tjetër. A i ka thënë shumë gjëra aty, a kupton Ana? Të cilat ti thua nuk janë të vërteta? Gjëra të cilat duhen bazuar në një fakt,
në disa fakte. Do me thonë, në momentin që thua një fjalë, bazoje në një fakt të caktuar. Në flanë, cili do që ofta i fakt. Më kupton, Anën? Qëfar faktësh kërkon më tepër ti, Anën? Si? Qëfar faktësh kërkon më shumë? Qa i thot kam gjëra të tjera dhe nuk po i nxjerr. Nxjiri më vla gjitha, qa të kesh nxjiri? Nxjiri gjitha, po, pra, më të kurse fare. Po, pra, po, ti sa pranove që thënë nga njëshit deri të dhjetë e në gjithë vërtet ato që ka thonë, pra, na i për tisë. Jo, thasish, jo, dëgjom me sa, nuk ka një vla. Nuk i vëmonqëm dhe dëgjom vetëm gjëra që jo të interesojnë kjo atërë problemi jo të ime. Po, është të vërtet e pjesë që ka qarë për para teje, duke të thënë që të dua këshu të gjërët. O, Andi, të lutëm të ashe. Po, është të vërtet apo jo, se pa të thënë po, prandaj, kam qarë para anës, pa të thënë. Gjithë gjërat e tjera apo që të qaj, për çfarë do qaj, për çfarë qau? Po kshu po ti thënë, kam qarë dhe përpara. Po për çfarë qave? Po si isha aty me ty, më pa për çfarë qave? Po pyet më valla, shkruaj, po të bëj në video sa të bëj gjithë pyetjet. Po mirë, le të pranoj të bëj të bëj përballi Andi, le të pranoj të bëj në video sa ti thon. Po Ana, un po përpiqem të kuptoj dhe un pak a shumë se çka kanë, se jemi të gjithë bashkë këtu, edhe unë qëndroj dhe asaj fjalës se dha atë dheu herën e fundit. Nëse ti ke drejt na ke të gjithë me vete. Ama ta kuptojmë edhe ne dhe publiku që e ke ti drejtën, nëse është me vërtet kështu. Dhe po të them, një person që qan për dikë tjetër, si ka lodhët me buton, po qan me vërtet. Një sekond. Andi, si ti në këtë rast ke gjithë të drejtën e botës të kesh 1 milion pikpyetje në tru, si 20% që njerëzit që nuk arritën të më kuptojnë dhe të më besojnë, ndoshta le të them është dashur pa dashur, ato nuk janë më pak të rëndësishëm se gjithë 80% i publikut që ishin pro anës apo i studios. Po s'ka lidhje kjo më se e nisë nga një pyetje në çonë diçka tjetër. Ana, duhet të kuptojmë diçka. Vërtet janë hapur sondazhe të shumta ku 80% e njerëzve votojnë pro teje. Por ne tani po diskutojmë për vërtetësinë e marrëdhënies tuaj. Çfarë ka ndodhur me ju të dy? Që mua nuk më intereson kush është pro dhe kush është kundra meje. Kupton, mu më intereson që historia të gjithë kundër gjestit të Arionit të dalin në dritë ashtu si ç'është për të dalë, si ç'është e vërtet, nuk ka lidhje ka të drejtë Ana apo ka të drejtë Arioni. Kjo që unë prandaj dhe po përpiqem të shpjegoj dhe të them Anën time, ai thot Anën e vet, dhe mos Ana Anës, dhe mos Ana djalit në fjalë, do dali e vërteta, kupton? Po si do dali kjo e vërtetë? Po do dali e vërteta, më gora, do dali, ai ka fakte, to që ka fakte, le të nxjerrë faktet. Si të Ana, si të organet kompetente, është një gjithë që do dali. E di qa më bëna bima më shumë në këtë histori, Bora, se në momentin që diku, këta të dy mund të kishin një lidhje dashurie, si që pretendon Arioni, atër a i do kishte një moment më intim me Anën, një afrimitet, një foto, jo, një foto duke qenë të afërt, jo thjesht një foto kur Ana ka qenë duke fjetur gjumë. Ndoshta kjo ka fjalën e ai që thotë. Më hes shumë dyshime. Ndoshta. Po pra prova, po prova duhet t'i nxjerri. Po le t'i nxjerri më anti prova, nuk po i them asnjë moment të vetëm që mos nxjerr prova, po nxjerri më vlaçën do të. Na shurdhove, na shurdhove, po ngjo pjesën e parë unë i thash. Na falë për shurdhimin, po nuk e kuptoj sa për tashë, nuk jam aty te ju. Mirë, pjesën e parë i thash edhe unë këtu i bëra thirrjen studion. Nëse ke prova vëllai nxjerrin na qartëso të gjithëve. Tash edhe unë një pyetje të bëra ty, a është e vërtet që ka qarë përpara teje apo jo? Si në backstage-a atje ku keni qenë apo Grancika? Po mirë, ai mund të ketë pasur ndjenja, ne nuk e mohojmë. Po dakord, po kujtem gjon, po ka qajt ajo. A ka qarë apo nuk ka qarë, është pyetje e thjeshtë. Kaq, po jo, kaq. Nuk ka një përgjigje. Dhe unë e thash, e ke seriozisht që do të nuk kupton fjalën? Po, jo, ti je Ana. Jo, okay. Kështu siç po merr diskutimin, në fakt të gjithë duan të flasin, të gjithë kanë shumë pyetje për Anën, kështu që lidhjen me Anën kam përshtypjen duhet ta shtym deri në pjesën e tretë të programit. Duhet të ndalemi patjetër në një hapësirë publicitare, por përpara se të shkojmë atje, dua t'ju kujtoj Shpata Rent me aktivitet që nga viti 2014 vjen tek ju me një gamë të gjerë të llojeve të makinave, duke filluar nga ato më ekonomike, si në çmim, ashtu edhe në konsum, e deri tek makinat luksoze. Shpata Rent ofron kategorinë supermakina, duke përmendur Lamborghini Urus, Lamborghini Aventador, Rolls-Royce Ghost e të tjerë. Nëse telefononi tani apo na shkruani në rrjetet sociale, përfitoni ofertën merr makinën për 6 ditë dhe një ditë falas, si dhe kemi 20% ulje. Ky është shumë aktual, domethënë, oferta aktuale. Po, edhe vendodhja e zyrave është tek Sheshi Karl Topia tek Zogu i Zi. Kalojmë në publicitet. Jemi kthyer në këtë pjesë të tretë ku do të nisim me Açai One, i cili është produkti më i kërkuar për të dobësuar në mënyrë të shëndetshme dhe pa efekte anësore. Mund të humbisni nga 6 deri në 8 kg në muaj nëse e përdorni në mënyrë të rregullt 2 herë në ditë në mëngjes dhe në drek 30 minuta përpara buke. Rënja në peshë varet shumë edhe nga metabolizmi i trupit, mënjanimi i brumrave, alkoolit dhe sheqernave.
Kapsula Atray One prodhohet nga kompania Luminese në Barcelonë dhe spërmban kafein. Është bio dhe është i certifikuar sipas të gjitha standardeve europiane. Mund të përdoret si nga meshkujt po ashtu edhe nga femrat. Nuk është e nevojshme mbajtja e dietave drastike. Për ta porositur në Shqipëri, mjafton të kontaktoni në mënyrat e kontaktit që janë të shfaqura në ekran, numri i telefonit, Facebook-u dhe Instagram, ndërsa në Europë dhe SBA në websajtin luminesen.com. Përveç dobësimit, Atray One ka edhe ndikime të tjera, djegë yndyrnat e dëmshme, ndihmon procesin tretës, lufton plakjen e hershme, ndihmon në uljen e kolesterolit e tjerë. Mos harroni për ta porositur produktet, mjafton të klikoni në luminesen.com nga 40 vende të botës, ndërsa për ju në Shqipëri në mënyrat që po shfaqen tani në ekran. Ndërkohë, siç thashë, edhe në këtë pjesë të tretë do të vazhdojmë të diskutojmë me anën në lidhje Skype, sepse shumë prej protagonistëve të tjerë kishin pyetje për të. Blerim? Po, doja ta pyesja anën që tha që nuk i kam dhënë shpresë Arionit dhe nuk i kam lënë të nënkuptohet që unë ndjej diçka për të. Pa, nuk mendon Ana që duke i shkuar në shtëpi, ai ka ngjallur shpresa dhe ka menduar që mund të kesh edhe ti një pëlqim ose një ndjenjë kundrejt Arionit? Që ti i kërkon ndihmë dhe... E gjë, unë në këtë pjesën e shtëpisë nuk e tesarova, dhe pse justifikim nuk ka. Jo, po pyes tjeta nuk i kelon... Sa për pjesën se qa mendon ai, unë nuk jam për të ndruar mendime që kanë mendje njerëzit. Jam për të mbajtë përgjegjësi për gjëra që nxjerrën nga goja. Po, Ana, mund bo përshtypje diçka. Fakti që ti thu që Arioni edhe në backstage ka shprehur ndaj meje ndjenja, pëlqime etj. Do të shofru shumë. Ti pse s'e ke deklaruar këtë gjë këtu në studio që ta dishim edhe ne këtu në studio? Edhe publik. Po, është një gjë që duhet ta deklaroj ai, o Arbi, jo. Jo, gjithë këto fjalë që ka përmendë Arioni, domethënë, që do ti po i pohodhë vetë që janë të vërteta fjalët, disa nga fjalët që tha Arioni. Ti pse s'e ke bërë qartë këtu në publik? Po, pra, është një gjë që duhet të deklaroj ai. Kishte ai ndjenja, nuk kisha unë ndjenja. Po dhe diku edhe ai tava të kuptoi te edhe momenti kur ngjaj të zot në kërcim kur ju shtru domethënë një farë zgjedhje mes te dhe tes. Ja, ai ka kuptuar të gjithë këtë, nuk është se me kërcimin i la anës të kuptonte. Ai ja ka shprehur hapur fare pëlqimin në backstage po theme, pas kamerave. Jo, ja, kam laughing ka anë pse sa ka. Për ndjenja nuk ka folur në ndonjë moment në studio dhe unë të them jo nuk di gjë. Po, jo, po e di çfarë çudit mua Ana. Se ti je një vajzë e zgjuar, nuk je naive dhe nuk bën veprime të pamatura. Kur një njeri që shikon që të dashuron kaq shumë, që të ka bezdisur dhe ndoshta dhe kaq qartë, po kush e besoi atë dashurinë Marian? Dakor, që të ka dashur ty kaq shumë apo të ka shprehur këtë gjë që duhet ta shprehet edhe në studio siç e the. Si i shkon në orën 5 të mëngjesit në shtëpi dhe në krevat? Mund të vijë jo në shtëpi dhe në krevat. Ti duhet të ishe larguar të ndroje edhe rrugën dhe kryqëzimin kur e shikoje. Si i shkon ti njeriu përveç se shkon ti çoj ilaç. Se natën ti do të gjendesh në krevatin e tij, ai ti njeriu që ta adhuron. Ta dëgjoj mamën. Oh, nuk e para herë kujdes në krevatin se nuk isha në krevat. Nëse në krevat me të. Në divan. E dyta është një rrezik se të shkosh kur dikush të ndihmon. Kur kërkon një ndihmë nga ty ose nuk ndihet mirë. Tani un jam nëse vetë do më marrësh Arian edhe te ty do vi. Se kështu jam unë. Edhe ndoshta kjo është për gjithë. Po na një person ka të bëjë me gjithë mënyrën se si unë jam rritur. Por unë nuk kam vetëm ditë të marrë të dy do vi. Kjo zon thotë që unë erdha te ti dhe ne të dy patëm. Se po e bëjmë shumë kështu. Shikoj, është gjë normale se përderisa ai ka shkuar në orën 1 natës, i ka kërkuar ndihmën. Ka ndodhur që kanë folur, ka ndodhur që është hapur dhe kosi Fatjon, ka ndodhur që kanë bërë muhabet, është zhvendosur nga një vend në një tjetër, ka vazhduar diskutime dhe ndodhi që e ka zënë gjumi. Shikoj, janë gjëra sado absurde na duket neve, janë dhe gjëra që ndodhin. Të paktën unë si femër, mua mund të ndodhë edhe vet. Unë edhe vet personalisht kam pasur. Unë kam pasur të bëj me një lloj tip manjaku që analizonte dhe logjikonte. Ti manjaku ti shkoje në shtëpi natën dhe i ndihmoje pse kishte. O, Arjani, në momentin që ti një person vetëm në studio dhe në backstage, ti nuk mund paramendosh dhe të analizosh se si mund të jetë ai person në mendime, sepse ajo nuk është se një prej vitesh. Ajo tani besoj njëtën kohë që e ka njohur dhe këtë e ka njohur. Duar që ai e donte pa mas. Po si mund të thuash se donte më dhe i bën gjitha skeni hedh foton e dëmton? E lëm atë pjesë. Po unë mendoj që dashuria duhet të jetë më të mirë Arjani. Nuk e le dot, sa duket jo. Ka raste që të bëj njëri më të mirë. Një sekond. Ana, përshëndetje. Uroj të jesh sa më mirë si ti dhe familja jote në gjithë që ka ndodhur. Doja të bëja thjesht një pyetje. Në gjithë të raport që ju keni pasur, a i ke bërë ndonjëherë ndonjë premtim Arionit? Ke seriozisht, në qofë se dhe kisha bërë një premtim, unë do të atoja këtë premtimin dhe dhe kisha ikur nga studio bashkë me Arionin. Në, okej, kuptoj. Okej, mirë.
Jemi, ka njëri pyetje tjetër? Sa më dhe një pyetje? Dhe në fakt do bërë ajo, më vjen shumë çudi është pjesa që ka që idiote, do me thënë gjithë ju aty, ka që idiote me ndoni se jam, do me thënë, të dajtë të bëjë deklarata të rreme. Kur këto mund të më këthejnë djetë fish pasoj mu nesër. Më janë, se nesër të pytëm nuk të vramë lëllë, ne thjesht kemë ato pasjartësi tona. Po t'i pëtë sa dush, po thjesht do me thënë, Bora mund ta bësh ti. Ishte një gjë që më erdhi në trua, kupton. Në momentin që unë rastuva dhe temperaturën tim të historisë dhe vazhdoi do dal prap sa herë tjetër nevojshme për të më kërkuar një sqarim. Sepse dal se jam e pastër në veten time si Ana, kupton? Dakord, më po edhe. Po kisha një gjë, po kisha bërë një gjë, do të thotë kjo edhe ti. Do të thënë kjo gjëja mund të më kthehet bumerang mua, më kupton? Tani ne dimë se do të ketë normal. Dhe aq mençuri e madhe nuk është ti shkosh një personi që është i dashuruar verbalisht me ty. Ne diskutuam pafund. Ka ndodhur edhe kjo situata, ana e ka pranuar që ka ndodhur. I gjithë dyshimi jon absolutisht që është i kuptueshëm ashtu si edhe i publikut se çfarë ka ndodhur apo ka ndodhur. Ari, ti fole me Arionin, ne tudhim si po më vjen apo më replikon kështu më se s'po të kuptoj. Jo, jo, unë tani po replikoj për ty. Sa ti çfarë për Arionin i thash? Unë ngushëllua, domethënë se s'po e marr vesh. Po çfarë si ka, çfarë ka bërë? Si çfarë kanë si patjetër se të di gjë që po vjen tu, po vjen tu edhe po më kthesh mua. Po po që në fakt, po të kthem. Po. Sepse nuk më bin. Unë do të besoj. Dhe mendoj që thua gënjeshtra. Dhe të besoj. Dhe mendoj që edhe dhe se vetësi që vazhdon të reagojë në këtë mënyrë. Se vetëm një femër e patësik mund të reagojë në këtë mënyrë. Ajo që i shkon orën 3 atij personi. Ja, prandaj po reagoj, sepse një e tillë reagon kështu. Vazhdo, kaq. Edhe një herë lutem se nuk e kuptova çam këtë. Po do të dilje me gjithë këtë Arjan? Ja te kohë thash. Unë nuk e dëgjova Bora. Të lutem, ka mundësi të më thonë edhe një herë dikush aty çata? Të thash që je femër e pacip. Lea, o ti Fation, mos fut spica ta shi palive. Thash që je pacip që reagon në këtë mënyrë me mua dhe më thua mua ke fol me Arjonin dhe të jap këto përgjigje. Nuk u mora me ty të bëra pyetje, nuk të besova të premten. Nuk u mora me ty Ana se ishte një gjendje të rëndë dhe tash jeta ka dhimbje. Dhe mendoj tani se ti më mbështete të premte dhe sot po më kthesh me shpat që po të kuptoj që ti pas më bën bisedë me të. Po pra se të premte ishte e tronditur dhe nuk doja të shtoja tronditur. E para, sa për pjesën e femrës së pacit, ti ke moshën e nonës time, unë di me thëmë faleminderit, se nuk kam dërma të kthejmë në të njëjtën gjumë. Jo, u ktheve ti në atë mënyrë? Jo, absolutisht që jo. Unë thashë që ti ke folur dhe i ndikuar. U ktheve në atë mënyrë, Ana. Asi moment nuk të ofendova. Asi moment nuk të preka në mëran. Asi moment nuk të preka në krenari. Jo. Asi moment nuk të cënova të kjerë janë konomi. Kjo është një këngë njohur që e ke bërë shumë herë me mua dhe nuk të ecën më. Në momentin që të prekesh, ka asa mirë qave kur thash për ty, Ana, jeni vajzë fort të premten dhe të erdhi mirë. Kurse sot më kundërvure mua dhe më sule në atë mënyrë, po mbyllë gojën aty, hesh dhe prit aty çfarë do themi dhe çfarë do bëhet se vetëm paske dhe gjithë të gojën brisk që të flasësh në këtë situatë që ndodhesh, unë se kuptoj. Nuk e kuptoj. Për të rujtë, Arja, nuk është okay, për fol. Po, vazhdo. O, Ana. Unë duhet të themi që këto tensione janë totalisht pa justifikuara në këtë lloj situate që... Po, të pëzot mua ke formulari, unë ndryshova me ndim unë, se s'ma ndryshova me ndimin mua. Po, se se ti mua ke formulat me asë një. Po, të pëtë rëshqitin të shumë Shiko, të premten ishte një situatë të rëndë. Të thash që duhet ta marrësh sepse nuk është dhe një. A, ti më mos thënë se më bën në gjendje të rëndë. Jo, ti duhet të jesh asnjëri. Jo. Ti duhet të jesh. Shiko. Arjan, të lutem më dëgjo pak. Po. Ti duhet të jesh asnjë anës dhe nuk ka rëndësi gjendja ime apo gjendja Arjonit. Se si duhet të jesh unë? S'kam betur të ma tregoj shti, e para një. Mos e këseni diskutimin në personal në topika. Po jo pra, po do ma tregoj, një publikë të rë, është një publikë të rë, ajo mu du t'i është asaj, po t'i thua është asaj, që më tregoj mua se si duhet t'i e. E kuptoj t'i tani, ngrije tana më tregoj mua se e ka bërë për të 20 erë në këte emision që kremi filluar, më tregoj mua se si duhet t'i e dhe si duhet t'them dhe qëfar duhet të tregoj. Arjan, të jasë momentet e njëri tjetrit. Të premten, atëherë çfarë një gjë, të premten u mora me Arionin. Nuk lash gjë dhe s'kam folur për ndonjë njerëz në jetë, pa qenë se kam folur për Arion si e kam mbiemrin, Luli.
nuk kam folur për njërin jetë ai çëron dhe jo më në një ekran të televizionit. Jemi në minutat e fundit. Unë kam aty sepse ishte në minutat e fundit të programit. Lindja jote për veprimin e Arionit, po për veprimin tënd, për lidhjen që ke pasur me Arionin që unë besoj dhe mendoj që ti gënjen dhe gënjen këtu sepse dukesh i gënjen. Dua të them që këto diskutime në fakt qarkullojnë edhe në rrjetet sociale. Janë të gjitha këto gjëra, janë të gjitha këto mendime. Ja këto vajza si puna jote kanë kurajën e guximin, e kupton, ti bëjnë gjëra dhe ti mohojnë me kaq pafitursi si sa ti. Me kaq pafitursi në këtë moment të vështirë, në këtë situatë të vështirë lindje dhe shiko si flet. Shiko. Ana, kush je ti? Ti si po flet? Ti si po flet? Ti e mbushe me ofendime. Ti si po po flet. Ky është sondazhi në webin e Top Channel, ku kanë votuar në total rreth 2888.000 njerëz, ndërkohë që pyetja ka qenë pas publikimit të fotos në shtrat me Arionin, a mendoni se Ana duhet përjashtohet nga programi? 79.12% të njerëzve mendojnë jo, Ana nuk duhet të largohet nga programi, duhet vazhdoj të qëndroj në studion e Përputhen. Ndërkohë që ka patur edhe exit poll-e të tjera si, në faqen zyrtare të Përputhen në Instagram, dhe ky është votimi në Instagram me të njëjtën pyetje, vetëm 18% mendojnë po, Ana duhet largohet nga programi, ndërsa 82% thonë që Ana duhet vazhdoj qëndrimin në program. Ndërkohë që janë 44.000 vota kundër qëndrimit të Anës, po themi, në program, dhe 196.000 që mendojnë që Ana duhet vazhdoj të jetë pjesë e këtij programi. Ndërko, kam vetëm pak sekonda ko, po them, Ana, për të thënë edhe ti një fjalim të fundit për pare se ta mbyllim programin. Gora, unë do t'ju thoja të gjithë atyre që kanë qënë pro që ndrimit tim në program, falimderit dhe për ulem para gjithë dashurisë, mbështetjes dhe respekti që kanë treguar një rast të tillë kundrejt meje. Sa për pjesën e 20% që le ta quajmë të tillë, unë do t'ju vërtetoj me fakte që e kundërta dhe dalin në dritë edhe 20% do plotësohet dhe do bëhet 100%. Thjesht kam nevojë vetëm për pak kohë. Okej. Të falenderojmë Ana edhe për këtë lidhje në ditën e sotme që na dhe përgjigjet e tua lidhur me këtë situatë. Ndërkohë që siç thash që në hyrje të programit të dy protagonistët e kësaj historie do trajtohen njësoj. Këto ishin sondazhet hapura për Anën, të njëjtat sondazhe do të jenë të hapura edhe për Arionin, për qëndrimin ose mos qëndrimin e Arionit në program. Ndërkohë që sondazhi i Anës tani është i mbyllur me rezultatet që pam. Kemi vetëm Arionin për të votuar në këtë moment. Ne sigurisht që kësaj historie do t'i rikthehemi sepse ka shumë pikë pyetje. Të dy protagonistët premtojnë fakte për të vërtetuar variantin e tyre të historisë, por të gjitha kjo mbetet për t'u parë ndoshta në një moment tjetër. Ndërkohë që ne duhet patjetër të vazhdojmë rrjedhën e këtij programi, duke qenë se këtu janë prezente edhe protagonistë të tjerë, nuk është vetëm Ana dhe Arioni pjesë e këtij programi dhe nesër do të rikthehemi me takimin e Sindit dhe Erlindit. Vetëm nesër këtë, ndërsa të mërkurën do të rikthehemi sërish për të prekur këtë temë edhe për të parë se si ka votuar publiku për Arionin. Ju uroj natën e mirë, mirupafshim.